Shoqatat në mbrojtje të mjedisit kërkojnë rishqyrtim të ligjit për dhënien e koncesioneve. Pas masakrës mjedisore sipas tyre, shteti duhet të mbajë përgjegjësi për sa i përket lejeve për hidrocentralet. Ajo që kërkojmë nuk është që të frenojmë ndërtimin e heceve ose të pengojmë ndërtimin e heceve apo ndërtimin e zhvillimit, por ligji duhet bërë i till që të rregullojë këto marrëdhënie dhe të mënjanojë situatat e konflikteve, që të përcaktohet që në ligj në fazën e identifikimit, që studimi i fizibilitetit duhet të bëhet nga autoriteti publik. Që koncesionet e pa ose ofertat e pakërkuara në koncesionet për hidroenergji duhet të hiqen. Aktualisht në kryesinë e kuvendit është depozituar një draft që ende nuk ka marrë dritën jeshile për të marrë në konsiderat ndryshimet e propozuara. Ka rezultuar që Komisioni i Ekonomisë nuk i ka marrë pothuajse fare për bazë një serë rekomandimesh që kanë të bëjnë me tre faza kryesore të dhënies së një koncesioni. Është një situatë tetë kaotike e ndërtimit të heceve në Shqipëri. Pra është një, as shifra e sakt nuk ka një institucion qendror që të thotë po kaq hece janë miratuar në Shqipëri, po miratohen çdo ditë, anullohen pastaj të nesërmen. Sipas shoqatave të mjedisit, 39% e lejeve për ndërtimin e heceve janë dhënë në zona të mbrojtura dhe me potencial të lartë, siç është rasti i lumit të Vjosës.